kemi marrë një propozim nga zoti Asimja dhe një grup intelektualesh, të cilët kanë evidentuar që në Shqipëri kemi disa forca politike opozitare. Të gjitha këto forca politike opozitare thonë që në Shqipëri korrupsioni është në nivelet më të larta të mundshme. Zëvendës kryeministra, pavarësisht se është kapur në vjedhje, nuk e jep dorëheqjen dhe qeveria e ka marrë në mbrojtje, vetë zoti kryeministër ka dalë dhe bën avokatinë e zëvendës kryeministrës. Tek Akshi janë vjedhur mbi 100 milion euro dhe të gjitha ato të tjera të cilat ju i dini shumë mirë që kanë ndodhur deri më sot në Shqipëri. Tani, më shumë se ty sepse merrem me median. Pikërisht pra, për ta përmbledhur po them. Tani vim se cili është problematika që me të gjitha këto zollumet nuk jep dorëheqjen askush dhe pengohet drejtësia për të bërë punën e saj. Problematika është që këtu kemi 140 deputet në Parlamentin e Shqipërisë, nga të cilët mbi 80% nuk janë votuar nominalisht nga qytetarë shqiptarë, por kanë dalë aty si rrjedhoj e vullnetit të kryetarëve të partive. Pra partia, pra kodi zgjedhor, të lejova. Ato kthehemi të lutem se ku është kodi. Jo. Në qoftë se ti do vazhdosh të më përshkruash mua cilët janë dhe si janë zgjedhur 140 deputetët e Parlamentit shqiptar, mund të ndërpres, sepse ka ftuar njerëzit të dëgjojnë deri tani çfarë dëgjuan. Ti po flet mua kodra pas bregut i dashur. Kodi zgjedhor thelbi i kësaj i forumit politik. O zotri, po është kodi zgjedhor thelbi. Kodi zgjedhor është. Po çfarë lidhje ka mo, nuk e kam emisionin për kodin zgjedhor. Erën tjetër do tres ty për kodin zgjedhor, po do bëj një gjë. Se jemi përgjigjur ne pozitivisht. Po të them, se vetëm ta janë përgjigj pozitivisht. Po të them. Ti po shpjegon tani pse ftesës e Erman Rasimes jeni përgjigjur pozitivisht vetëm ju. Nëmëroj 1, 2, 3, 4 dhe popullata ta dëgjoj që ju jeni me këtë. Po e thoshe më gjithë fillim. Po më dëgjo pra se s'po më një gjë, nëse ti s'do të më gju, në dakord. Ore ti i bie nga kina më vlla, po është shumë gjatë. Ju ti thuaj ne jemi me këtë, okay? Po, nëse nuk do në një gju dhe nuk ma kupton thelbin, s'ke se si ta kuptosh se sa dakord je. Unë jam shumë i bindur që ti e dakord me mu, kështu që më lërë që ta them... Po jam më burë, po ti thuaj përgjigju pyetje që po të bej. Atëhere, kodi zgjedhor është absolutisht ai i cili e ka deformuar sot politik bërje në Shqipëri. Ajo që u ndryshua në 2008... Të kodi zgjedhor i dashur, di gjeti kush e ka bërë? Partia Demokratike me Sali Berishën dhe Edi Rama me Partinë Socialiste. Dhe tani ti po shkon me Saliun që ta ribësh të kodë? Po pse kush do ta bëj këtë kodë prapë? Atëhere, a ka mundësi që në të gjitha ligjëratat e juaja, unë një gjova bashkimi, jo po koalicioni, jo më zotri, nuk ka as bashkim me Partinë Demokratike, as koalicion me Partinë Demokratike. Ka negociata të cilat flasin se si ne të ndryshojmë kodin zgjedhor i cili na ka sjellë sot në këtë pikë dhe negociatat se si ne të rrëzojmë këtë qeveri të korruptuar. Këto janë dy gjërat kryesore. Në qoftë se ju më thoni që do duhet presin qytetarë shqiptar që Partia Shqipëria bëhet, apo çdo parti tjetër e re apo e vogël në Shqipëri do duhet rritet dhe të bëhet e madhe për të ndryshuar ato çfarë e kanë sjellë Shqipërinë sot në këtë pikë, atëherë ne do duhet presim edhe të paktën edhe 20 vjet tjera. Ne mendojmë që Shqipëria nuk ka kohë për të prit edhe 20 vite të tjera dhe ne do duhej që në këto kushte ku ndodhemi. I dashur Elton, nuk po të kuptoj çfarë je duke thënë. A mundet të më sqarosh mua fare thjesht pyetjen që të bëra? Ti dhe partia tënde, Shqipëria Bëhet, bashkë me zotrin që mungon sot këtu, kryetarin, do t'i bashkoheni iniciativës, nismës së fuqishme të Erman Rasimes për të bashkuar opozitën sipas kritereve që janë përcaktuar në këtë nismë dhe që ka ditë që po diskutohet. Unë po të sqaroj që ne nuk i bashkohemi asnjë partie. Ne kemi vendos pikat me të cilat mund të bashkëpunojmë në lidhje me... Nuk po bashkohen partit. Po kush po bashkohen? Nuk po bashkohen partit. Po kush? Po bëjmë një platformë të përbashkët në këtë fazë. Po kush është ky që bën platformën?
Po them, po bëhen platforma. Ore, kush është, zotri, a mund të më shpjegur, kush është ky që bën platforma pa emrin e partisë? Ore, jene vetë ti? Sekunda, se nuk jemi sot në fushat zgjedhore. Jemi në një fazë protest. Ore, ti fushat zgjedhore, sot je në fushat zgjedhore më shumë se kur. Ai ka ngritur çadrën në zotri ka ngritur çadrën përpara zyrës kryeministrisë. Ne po protestojmë prej 57 ditësh. Politike, ma as kauzat e veta forca politike. Dhe kemi kërkuar që të bashkohen shesh të gjitha forcat opozitare. Do bëni këtë gjë me të njëjtin flamur se ti ishe atje, vajte bashkë. Do merrni flamurin kombëtar dhe do bashkoheni bashkë me Ja merr flamurin kombëtar apo merr flamurin Partisë Demokratike apo merr flamurin Shqipëria bëhet. Çështja është e tillë që partitë se u dëgjoj shumë herë që partitë e mëdha duan të mbysin partitë e vogla. Po në fakt partitë e vogla garancinë dhe mekanizmin kryesor për mos të mbytur është partia e madhe. Po ky ka ikur nga aty, o zotri. Nuk ka problema, le të vazhdoj ikur, nuk ka problem, unë respektoj platformën, individualitetin, besimin, edhe mendimet e ndryshme. Por nëse partitë e vogla duan të mbrohen nga shuarja në të ardhmen, mekanizmi kryesor ngelet dhe Partia Demokratike. Pra një bashkëpunim në këtë mekanizëm. Sepse këtu qëndron... Popullata po më shkruaj që duhet agron thorë fjallë dhe por që ti detyrosh ti thuash apo bashkojnë në Stalin është diçka popullata thotë do ndrojmë kanal. Brutale që ai sta pranon atë gjë kurrë, t'ja thua. Prishet emisionin. Çështja është këtu tani, nëse do vazhdojmë të fshihemi pas gishtit, dakord, hajde vazhdojmë, diskutojmë. Shiko, unë sa fola 30 sekondat e para. Jo, ti tani është biseda mos, se mbaron dhe me këtë dhe është biseda në studio. Fshihemi pas gishtit, hajde bëjmë. Por duhet jemi të sinqert me elektoratin. Patjetër. Tani këto, më falni që them kjo, që është bërë mod tani, të presim që partitë e vogla të rriten, të presim që partitë e vogla të rriten. Kushdo që nuk do të ndërtoj diçka nga fillimi, që do kohën e vet kuptohet, e ka zgjedhjen, ka Partinë Demokratike. Të rritë Partia Demokratike, nuk ka nevojë të presi fare. Ria aty, Partia Demokratike de facto është e madhe, por duhet të bëhet pak më e madhe që të fitoj zgjedhjet. Kështu që kush ka merakun dhe thot tani që fajna pas kanë partitë e vogla se duan të rriten, po partitë e prandaj krijohet një parti politike. Krijohet, lindë e vogël, pastaj pak nga pak. Tani nuk e tha kërkush që fajnë e kanë partitë e vogla që duan të rriten. E dëgjoj vazhdimisht. Tani se ku e keni dëgjuar vazhdimisht ju, zoti Sheha, këtë e dini ju. Ajo që thash unë është që në qoftë se Shqipërisi duhet sot ndryshimi i kodit zgjedhor në mënyrë që nëse ju keni marrë mbi 50.000 vota dhe ju përkthehen në 2 mandate, ky është problemi i kodit zgjedhor, nuk është problemi, Unë nuk ndërpreva, ju lutem zotri, unë nuk ndërpreva, përmenda fjalët e tua fiks siç i thatë. S'do presin që partitë e vogla të rriten. Po jo, pra nuk mi thënë një soj, sepse që kushdo ka 2 mënyra, ka 2 mënyra për të vepruar në politikë. Bashkohet me partinë e madhe. Ka 2 mënyra. Ose vazhdon rrugën tënde, një parti krijohet dhe vazhdon rrugën e vet dhe është qendrestar dhe besnik parimeve dhe qëllimeve pse është krijuar, ose gjërun e shkurtër dhe thotë, unë nuk do pres të rritem, po do bëjmë të dy gjërat. Po jo që të një gjë të recitojnë njerëzit atje dhe të keq interpretojnë fjalët e mia. Unë duke qenë këtu dhe të më keqin interpretoja i tjetri atje, unë nuk mund ta lejoj këtë gjë, ose për ndryshe, po s'mund ta lejoj unë jam as përfaqësuesi i Partisë Agronit as të po pra, ose do të citoj tamam siç e thash, dhe nuk e kuptoj çfarë po thua deri tani, po them pra. Po nëse s'mlet që ta flas, nuk ke se si ta kuptosh. Ore ke 10 minuta, 15 minuta që po flet më zotri. Po jo më se ju po më ndërhyni dhe njerëzit po më shkruajnë hiqi atë se të prish emisionin. Okej. Po tani çfarë them unë? Mirupafshim. Si konkludim zotri, ju do jeni bashkë për këtë punë? Si konkludim, ne do të kërkojmë çdo partie në Shqipëri që është për të ndryshuar kodin zgjedhor 1 dhe për të rrëzuar Edi Ramën 2, që të bashkohet në shesh, të bëjmë presionin e duhur popullor dhe ta detyrojmë Edi Ramën që të ndryshoj kodin dhe të jap dorëheqjen dhe të paraqitet të Ermalit, jo bashkimin shesh. Në bazë kjo do i kërkon të s'e kuptoj. Mbi ç'bazë thotë po të pyet Batoni i di kërkon ti këto. Urdhëro se nuk pa flamurin, pa partinë. Mbi ç'bazë, kush je ti që i kërkon këtë? Unë jam përfaqësues i Shqipëria bëhet dhe jam qytetar i Republikës Shqipërisë dhe i kërkoj qytetarëve të tjerë që të bashkohen bashkë me protestuesit të cilët janë në shesh prej 57 ditësh dhe të bëjmë presion pozitiv. Nën flamurin tuaj të kësaj të partisë tënde, dakord, ke drejt tu. Është i përfaqësues i partisë. Nuk mund të jesh edhe qytetar i thjesht i këtij vendi? Që të dalësh në shesh mo. Nuk mund t'jesh njëkohësisht edhe... Po, jo për këtë që kanë nxjerrë Ermali.
Jo për këte. Si qytetar i thjeshtë, a i kaftuar partit, jo qytetar të thjeshtë. Ja ku e ke asimin të ta spjegoj. Në tavolin kaftuar partit. Në tavolin kaftuar partit që të ulen dhe të negociojnë formalitetet se si ne t'i bëjmë presionin pozitiv qeverisë dhe... është në siklet madhë, sepse qartësisht kam pranuar të bëjnë pjesë e tryezës, të ulen, tani... Zoti Shehaj, ti nuk kese nga të jesh kaq i mbi natyrshëm sa të shohësh se cilët kanë sikleta në këtë vend. Nëse ju jeni një i dënuar nga gjykata për ato çfarë keni bërë, atëherë ju mund të jeni personi që keni siklete, po ne nuk kemi asnjë lloj sikleti, ne jemi persona të cilët kërkojmë, ne jemi persona të cilët kërkojmë, ne jemi persona të cilët kërkojmë që të imponohemi atyre të cilët kanë bërë kodin zgjedhor dhe kanë bërë këtë kod zgjedhor dhe kanë detyruar qytetarin shqiptar deri në këtë pikë jo se ka një kontradikt serioze të votojnë dikë tjetër dhe dalin deputet dikush tjetër, atëherë vetëm pak lutem të na dëgjosh. Unë po ju dëgjoj nga një orë, po. E keni kontradikt serioze brenda diskursit dhe të kërkesës tonë. Po thua që ne si parti kërkojmë nga gjitha partitë dhe qytetarët të bashkohen në një qëllim tuaj. Dhe mas një minute, vetëm një minutë nuk kaloj e thua që na duesh ti se ty të ka dënuar gjykata. Po si është e mundur që mrenda një minute ti e shkatërron idenë për cilën Ky është qëndrimi jot, po nuk e thash që nuk na duesh. Po më keq për kontradiktën tonë. Tani absolutisht, po do t'ja përgjigje tani. Po nuk bëhet kjo kështu. Absolutisht që nuk thash as për kasetën, tani i nderuar. Nuk ka atëherë ti je i ri politik. Dakord? Nuk ka asgjë të keqe. Kam përshtypjen që mund të jem edhe pak më përpara se sa ju në politik, po shkon si ka. Okej, je i vjetër atëherë. Do të më i vjetër. Je i vjetër, po se mos gatrojmë me Saliun pastaj ndaj çfarë thak. Ti je i vjetër, ti je i vjetër në politik. Tani qëndrimi njerëzit kur janë në politik duhet të jenë koherent me qëndrimet e tyre. Koherenca është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Por me sa duket ti nga kryetari koherencën nuk e ke mësuar. Sepse kryetari yt ka një vendim gjykate dispozitiv apo ne do marrim, po morëm shkruaj, ma shkruaj pak atë. Ka një dispozitiv. Po morëm një mandat, unë s'kam për ta marrë mandatin. Ka një dispozitiv apo nuk ka? Dhe lat nam për atë mandat. Ka dispozitiv apo nuk ka? Se ti mund ta flasësh edhe për seksin e gjeve këtu po. Lutem, mos gënje aftas, sepse ka një dispozitiv vendim gjykate ka vendosur, ka thënë që çfarë kam thënë unë për kryetarin tënd, dhe ty nuk të ka bërë përshtypje, dhe ty nuk të ka bërë përshtypje, ka thënë që nuk ishte shpifje. O zotria, je gjobit me 3 milion lek gjob. Tani, fol me tikun dhe pyete, kërkoj llogaritikun, dhe qarë është kjo se agroni tha që nuk është dënuar agronisht për shpifje. Unë jam avokat dhe një vendimet e gjykatës, një Randa i bez bashkimit, si mund të flasim për kësi Shiko, kjo është kultura, më falë, shiko, kjo është kultura. Po flasim për bashkimin. Ne si parti politike, unë e kuptoj. Se dhe zënsja juaj janë zgënjur. Edhe zënsja juaj po më shkruan. Pristin të venim pas dhe përpiqet ndihmoj duke thënë i kemi dërguar Ermalit 6 pika dhe një nga pikat e shkodit zgjedhore të tjerë. Që të sqarojmë përfundimisht bashkë dhe me partinë tuaj dhe me. Unë ju kam thirrur sot këtu për t'ju pyetur, a janë bashkë për të shkuar në këtë proces që ka propozuar zoti Ermal Asimja. Ata sqarojnë në lidhje me Jo, tani nuk do sqarosh, tani ti nuk do sqarosh më asnjë gjë. Se ti sqarove pikat. Sqarove i re nga Republika e Kinës. Dhe unë nuk mund të vazhdoj. Po më vjen keq tani. Tani unë kryetarin tënd do të stres ditën e njëjtë dhe do flas. Edhe zënësja juaj më thatë njëjtat gjëra. Në Ermalin mo. Është Ermali. Ermal më falë. Po shikojnë zotërin. Se kuptoj sepse e keni marrë me kaq. Se kuptoj pse e keni marrë me kaq nervozitet këtë situatë, por megjithatë unë ju respektova sot dhe erdha këtu për të diskutuar dhe për t'ju sqaruar për gjitha pyetjet tuaja. Jeni të lirë që të bëni diversion, të bëni... Unë jam i lirë për të bërë diversion. Absolutisht, sepse për sa kohë që... Po ti duhet të përgjigjesh pyetjeve që unë të bëj kur të thres një emision. Absolutisht, që unë të përgjigjem ashtu si ç'di unë të përgjigjem. Nëse ke emisionin e parë që del, mësoje këtë gjë. Duhet të
përgjigjesh pyetjeve që të bëjnë. Faleminderit. Jo ti biesh me absolutisht edhe përgjigje të tjera, ja ku janë më të vjetër të po ja pra kolegët e mi që janë gazetarë të njohur dhe me shumë eksperiencë, më thonë të njëjtën gjë. Tani falenderoj shumë